Ukraina përforson mbrojtjen në kufit me Bielorusin, mes shqetësimeve se Rusia mund të jetë duke u përgatitur për një sulm të ri. Zëvendës ministri brendshëm Yevhen Yenin tha për BBC-n se Kievi do të blindonte kufirin me Bielorusin me forcat armatosura dhe municione. Lajmi vjen pasi presidenti Putin vizitoi Minskun për të takuar me homologun Aleksandr Lukashenko e pasi Kremlini njoftoi stërvitje të përbashkëta ushtarake. Minsku ka qenë nën presion të vazhdueshëm për të rritur mbështetjen ushtarake ndaj trupave të Moskës, por Rusia i hodhi poshtë pretendimet, duke i cilësuar si sajesa të pabaza. Sakaq presidenti Putin njoftoi se kishte urdhëruar shërbimet sekrete të FSB-s të shtojnë survejimin ndaj shoqërisë dhe kufive rus për të parandaluar ato që i quan rreziqe të reja nga jashtë dhe tradhtar brenda vendit. Çdo përpjekje për t'i cënuar kufit tan do të ndalet me shpejtësi dhe efikasitet, duke përdorur të gjitha mjetet në dispozicion. Ne duhet të veprojmë fort ndaj veprimeve të shërbimeve të huaja sekrete dhe të identifikojmë me shpejtësi tradhtarët dhe sabotuesit. Në fjalën e tij, Putin pranoi se situata në rajonet e aneksuara nga Rusia, Donetsk, Luhansk, Kherson dhe Zaporizhzhia është ekstremisht e vështirë. Putin udhëtoi në Bielorusi për herë të parë në 3 vite e gjysma, për atë që e cilësoi një takim pune me Lukashenkon. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp, numri 1 i Kremlinit tha se Rusia nuk do të përvetësoj askënd, por se armiq të paspecifikuar kërkonin të ndalnin integrimin e Moskës me Bielorusin.